Zonja dhe zotrin përshëndetje, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Rreth 2000 persona kanë marrë shërbime të ndryshme në 6 muajt e fundit pranë zyrës së regjistrimit të pasurive të balueshme. Kërkesa më të mëdha të qytetarëve kanë qenë për sektorin e legalizimeve ku aktualisht ka përfunduar pjesa më e madhe dosjeve. Në 6 muajt e fundit, pranë zyrës së regjistrimit të pasurisë së paluajtshme në qytetin e Gjirokastrës kanë marrë shërbime të ndryshme rreth 2000 persona. Kërkesat më të mëdha të qytetarëve kanë qenë për sektorin e legalizimeve ku aktualisht kanë përfunduar pjesa më e madhe dosjeve. Ku tepër vëmendje ishte kushtuar edhe dosjeve të prapambetura. Përgjegjësi i sektorit të shërbimeve në këtë institucion, zoti Martin Gorici, është shprehur se po përballojmë një volum pune ku kemi punuar edhe jashtë orarit të punës për të qenë sa më pranë shërbim të banorëve. Gjatë periudhës maj qeshor në ZVRPP Gjirokastër janë paraqitur gjithsej rreth 40 kërkesa nga sektori i legalizimeve. Gjatë muajit maj janë përfunduar të gjitha kërkesat të cilat janë aplikuar pranë këtij institucioni. Gjatë muajit qershor kanë aplikuar vetëm 19, nga këto 19, 14 kanë përfunduar, ndërsa pjesa tjetër janë në proces. Duhet theksojmë këtu se gjitha lejet e legalizimit ju është dhënë një prioritet, pasi nuk i se punohet vetëm gjatë orarit zyrtar, por edhe mbas orarit zyrtar të punës, për të arritur të objektiva. Një problematik tjetër ka qenë vetëm e dosjet e prapambetura, me cilat ne punojmë me intensitet të lartë. Ka qenë një numër i lartë dosjeve dhe tani është reduktuar. Kjo është dhe një nga arsye që ne kemi patur probleme me vonesat, jo sepse këtu nuk se aplikohet vetëm nga sektori i legalizimeve, ka patur dhe aplikime nga të ndryshme për regjistrime fillestare e tjerë. Kjo ka qenë arsyeja që ka patur një vones, sepse jemi marrë shumë dosjet e prapambetura. Gjatë vitit 2015 deri ditën e sotme janë paraqitur 2118 kërkesa nga qytetarë të ndryshëm. Nga këto 2118 kërkesa, kanë përfunduar afërsisht rreth 1500 dhe pjesa tjetër janë në proces. Ditën e sotme në ambientet e Universitetit e Qerem Çabej u zhvillua një takim midis kreu të delegacionit të BE-s në Shqipëri zonjës Romana Vlahutin, e cila ishte shoqëruar nga një komision i posaçëm parlamentar për reformat në drejtësi me pedagog, gjykatës dhe shumë personalitete të tjera. Në këtë takim u diskutua mbi reformat në drejtësi dhe masat antikorrupsion. Ditën e sotme në Universitetin e Qerem Çabej është zhvilluar një takim ku ka qenë pranishme kreu i delegacionit të BE-s në Shqipëri, e cila ishte shoqëruar nga një komision i posaçëm parlamentar për reformën në drejtësi. Në këtë takim është diskutuar për reformat në drejtësi, për drejtësinë penale dhe masat antikorrupsion. Kjo reformë duhet të bëjë të mundur që të krijohet pra dhe të ketë një vijë komplet të qartë mes atyre që janë gjyqtarë dhe prokurorë të zotët që punojnë me devotshmëri dhe me ndershmëri dhe integritet dhe ndërmjet atyre që në fakt janë thjesht kriminelë dhe që shfrytëzojnë burimet publike dhe qytetare. Siç e kemi thënë edhe shumë herë në të shkuarën, kjo reformë patjetër që duhet të jetë një reformë e thellë dhe pa kompromis. Nga dokumenti analitik të cilin kanë përpiluar të gjithë ekspertët së bashku, është e qartë që do të ketë nevojë për amendamente në kushtetut. Dhe prandaj, unë jam vërtet shumë e lumtur dhe e kënaqur që anëtarët e opozitës janë bërë tashmë pjesë apo anëtar të këtij komisioni të posaçëm parlamentar. Sepse reforma në drejtësi në Shqipëri duhet të qëndrojë mbi çdo interes tjetër, qoftë ky interes privat apo i dikujt tjetër. Unë jam e sigurt që anëtarët e opozitës, të cilët tashmë janë bërë pjesë e këtij grupi, anëtarët e tij do t'i japin mbështetjen e tyre të plotë. Kjo nuk është reformë politike, kjo në fakt është një reformë e cila udhëhiqet nga njohurit, nga ekspertiza. Tu, në këtë reformë, nuk ka vend për negociata politike, për arrangime nga më të ndryshmet, apo për veto të caktuar. Sepse nuk mund të ketë asgjë të tillë kur ne flasim për sundimin e ligjit dhe për dhënien e drejtësisë. Drejtësia ose jepet ose nuk jepet, dhe politika nuk duhet të ketë të bëjë fare me të. Është pikërisht cilësia dhe qartësia që do të bëjnë diferencën dhe do të lënë më një anë çfarë do lloj vagonësia. Ndaj puna e grupit tuaj të punës është në fakt të jetë rëndësishme. Prandaj është shumë e rëndësishme që të gjitha institucionet, prokurorët apo gjyqtarët, agjencitë ndryshme të zbatimit të ligjit, institucione mbikëqyrëse apo të tjera, ndaj pra këto institucione raportuese, si për shembull institucioni që quhet FIU ose Drejtoria e Parandalimit të Pastrimit të Parave, Drejtoria e Përgjithshme Tatimore, Drejtoria e Përgjithshme e Doganave e të tjerë, të përmirësojnë bashkërendimin e punës dhe bashkëpunimin ndërmjet tyre. Ajo që ne na rezulton sot është me gjithë eksperiencën e fituar përsëri
hetimi para prajë vete të pasa më e topu, më vulnerabë dhe procesit penal. Dhe ne këtu shikojmë disa arsye pse dhe nevojën për të reformuar në gjithashtu. Shikojmë një shkuputje të popullisë nga policia në kryesorë. Shikojmë një paqartësi midis hetimit dhe kuptimit e hetimit dhe kuptimit të ndjekjes penale. Pra funksioneve të cilat e pasere ne i kërkojmë që të bashkëpunojmë e të koordinojmë, ndërkohë që ne të kërkojmë zbatimin e ligjit se cilit nga organeve që ligju përcakton dhe tyre. Pas edicionit informativ të lajmave, do të keni mundësi të informoni më gjerësisht lidhur me këtë takim. Vjojmë një lajmë tjetër, policia kufitare Kakavijës godet një tjetër rast të trafiku ndërkomtar të lëndve narkotike, ku sekuestruan 26 kg lënd narkotike si dhe u arestuan në flagrancë poseduesi lëndës narkotike. Para ditën e sotme në pikën kufitare të Kakavijës, gjatë një kontrolli në vijën e dytë nga policia kufitare të automjetit tip Fiat me targa AA360LR me drejtues mjeti shtetasin Ridvan Snakaj, 37 vjeç nga Shkodra, në pjesën e dyshemes u konstatuan 53 pako të mbështjela me natriban të dyshuara si lëndë narkotike llojit kanabisativa. Me peshë totale rreth 46 kg, materialet u t'i kalojnë prokurorisë së krimeve të rënda Tiranë për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Ministria Energjisë dhe Industrisë prezentoi sot të nismën e re për krijimin e tregut dhe bursës së energjisë në Shqipëri në një tryezë pune, në bashkëpunimin me qeverinë norvegjeze, Sekretariatin e Energjisë si dhe ekspertë. Ministria Energjisë dhe Industrisë prezentoi sot nismën e re për krijimin e tregut dhe bursës së energjisë në Shqipëri në një tryezë pune në bashkëpunim me qeverinë norvegjeze, Sekretarinë e Energjisë si dhe ekspertë të ndryshëm. Ministri i Energjisë dhe Industrisë, Damian Gjiknuri, vlerësoi asistencën e qeverisë së Norvegjisë në realizimin e këtij projekti bazuar në modelin e shtetit nordik, të njohur për burimet e mëdha energjetike dhe alternimin e burimeve energjetike. Gjiknuri çmoi rëndësinë që ka zgjerimi dhe zhvillimi i tregut të liberalizuar të energjisë si një hap i rëndësishëm për tregun rajonal të energjisë. Tryeza për krijimin e bursës së energjisë përcakton një skedul për liberalizimin e tregut të energjisë, tha Gjiknuri, i cili njoftoi se hapat kanë nisur për bashkimin e tregut të energjisë me Kosovën. Po bëhen hapa për të bashkuar tregjet me vendet fshinje si me Kosovën, tha ministri, sipas të cilit vitin tjetër nis ndërtimi edhe i linjës 400 kW me Maqedoninë. Gjithashtu ai vlerësoi rëndësinë që ka krijimi i zyrës së përbashkët për energjinë, duke theksuar se sa më i madh tregu, aq më shumë ka mundësi financimi projekteve të energjisë si dhe alternimi burimeve energjetike, mjete që rrisin sigurinë energjetike edhe në rajon. Në këtë kuadër Gjiknuri tha mes të tjerave se po bëjnë investime për lidhjen e interkonjeksioneve të energjisë së Shqipërisë me vendet fqinje. Ne kemi objektiv që në vitin 2020 Shqipëria do të jetë lidhur me të gjitha vendet e rajonit. Në mbledhjen e djeshme, Këshilli i Ministrave ka miratuar formulën që do të përdoret për privatizimin e objekteve shtetërore që përdoren nga familjet për qëllime banimi. Bëhet fjalë për objekte shtetërore ku janë sistemuar familjet të cilave u shënjore drejta e banimit në to nga ana e organeve kompetente. Në mbledhjen e djeshme, Këshilli i Ministrave ka miratuar formulën që do të përdoret për privatizimin e objekteve shtetërore që përdoren nga familjet për qëllime banimi. Bëhet fjalë për objekte shtetërore ku janë sistemuar familjet të cilave ju është njohur e drejta e banimit në to nga ana e organeve kompetente. Këshilli i Ministrave vendosi përcaktimin e procedurave që duhen ndjekur për privatizimin e banesave dhe objekteve të kthyera në fond banese me vendimet e organeve të qeverisjes vendore, në pronësi të njësive të qeverisjes vendore dhe të shtetit për banorët, subjekti që janë sistemuar me strehim në bazë të autorizimeve përkatëse të lëshuara nga organet kompetente. Procedura e privatizimit fillon mbi bazën e kërkesës së subjektit të pajisur me autorizim nga organet kompetente ose në rast të vdekjeje të trashëgimtarëve të tij ose të çdo personi të autorizuar prej tij me prokurë. Kërkesa duhet të dërgohet me rrugë postare brenda një viti nga momenti i hyrjes në fuqi të këtij vendimi, njësisë qeverisjes vendore në territorin administrativ të së cilës ndodhet banesa. Kërkesa duhet të përmbajë këto të dhëna: njësinë e qeverisjes vendore, të cilës i drejtohet, të dhënat personale të subjektit kërkues, të dhënat në lidhje me banesën ose subjektin e kthyer në fond banese, për të cilën kërkohet privatizimi, datën e kërkesës si dhe nënshkrimin e kërkuesit. Vlera totale e privatizimit shlyhet nga subjekti përfitues dhe trashëgimtarët e tij në mënyrë të menjëhershme ose me kështë mujori të barabarta, me afat likuidimi deri në 25 vjet me 2% interes në vit. Lidhur me formën e pagesës së vlerës së kontratës, pagese plot apo me këste mujore, kjo caktohet rast pas rasti, nga njësia e qeverisjes vendore.
Në rastin e shlyeris me këste mujore, kalimi pronsis bet pas shlyeris së këstit të fundit në përputhje me dispozitat e kodit civil. Një kopje dosjes së privatizimit i dërgohet për regjistrim nga struktura përgjegjëse e njësisë së qeverisjes vendore, zyres vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Në këto momente do të ndjekim një blok informativ nga Bota. Drejtori i Byrosë Kombëtare të Hetimeve të SBA-s ka deklaruar se ka arritur në 200 numri personave që duan të shkojnë në Siri për të luftuar dhe për arsye të ndryshme. Drejtori i FBI-s ka marrë pjesë në Komitetin e Shërbimeve Sekrete të Senatit në diskutimin me temë lufta kundër terrorizmit dhe spionazhi. Në një deklaratë me shkrim të dorëzuar, dha detaje mbi personat që duan të shkojnë në Siri nga SBA-ja. Ai vuri në dukje se rreth 200 shtetas amerikan ka shkuar ose kanë tentuar të shkojnë drejt Sirisë. Megjithatë, kjo shifër është shumë e vogël në krahasim me partnerët tan, duke shtuar se duan të analizojnë thellë arsyet sepse qytetarët amerikan duan të shkojnë pranë grupeve ekstremiste si ISIS. Ai ka vënë në dukje edhe luftën e organizatës terroriste në rrjetet sociale dhe ka shpjeguar se kjo organizatë mbledh shumë idhëtar dhe pjesëtar përmes këtyre rrjeteve. Po vazhdohet me videntimin e personave të cilët duan ose shkojnë në Siri për të bashkangjitur ISIS dhe vazhdon më tej duke thënë se ata do të përndjekin ato që mundohen të godasin SBA-n nga brenda. Pas i lash Shqipërin, Kancelaria Merkel u nis për në Beograd, ku u takua me kryeministrin serb Aleksandar Vučić. Ndërse ka vlerësuar për reformat ekonomike të ndërmarra nga qeveria, Merkel komentoi rreth situatës, ku theksoi se Serbia nuk do të bëhet si Greqia. E pyetur nga gazetarët se çfarë nuk kuptonte me Serbia nuk do të bëhet si Greqia, ajo vuri në dukje si situata midis dy vendeve nuk është e njëjta. Sipas Merkelit, gjërat në Greqi nuk po shkojnë siç duhet, duke theksuar se situata në shtetin Helen tregon se ka një problem me borxhin e madh. Kriza ekonomike greke vijon të mbetet në qendër të vëmendjes botërore. Sipas mediave ndërkombëtare, ekziston një plan shpëtimi për Greqinë që do ta ndihmojë ta kalojë krizën. Bëhet ditur se plani i shpëtimit do të jetë i shtrirë si periudhë kohore 3 vjeçare me një shumë prej 51 miliard eurosh. Publikimi i ekzistencës së një plan shpëtimi për Greqinë del pak pas përfundimit të takimit të Parlamentit Evropian, ku është diskutuar për zgjedhjen e krizës ekonomike në shtetin Helen. Shikues të nderuar, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër informacion mund të klikoni në faqen tonë të webit www.alpomedia.com. Bashkëmirëpafshim.